Fillimisht Lindret, nëse mund të shme na tregu për gjendjen aktuale të Petricet. Po, ju falenderoj për iniciativën. Petriti është një djalë 38 vjeçar, një minator i Mitrovicës, i minierës Trepqa. Ai kishte disa ankesa dhe shkojnë në kontrol rutinore kështu. Kurse nga ajo kontrol dul që kjo është i diagnostifikuar me leukemi akute. Tu e dit situatën të shëndetësisë të Kosovës për gjithësi. Tu e dit që minatorët nuk kanë ende fatkeqësisht as sigurim shëndetësor. Petriti duhet të trajtohet jashtë vendit. Dhe për atë ne si shoqëri, si qytetar, tu e dit që ne në Mitrovic ju themi këtyne personave, këta janë luanët e nëntokës dhe rrezikshmëritë që çdo ditë përballen. Dhe nuk mundim të ndihmojnë atje punë horizontet e poshtme. Ne kemi marrë si qytetar, kemi marrë iniciativë që të ndihmojmë këti shokët ton, vllaut ton, dhe të dërgojmë në trajtim jashtë vendit, ku ka ardhë oferta nga Turqia, dhe kërkesa është mbi 100.000 euro, sepse duhet të trajtohet, faza e parë është 3 muaj, tre mujt e parë do trajtohet, mandena faza e dytë mund të ketë nevojë edhe për ndrimin e plazmës. Edhe kemi marrë iniciativë, sonte me ndihmën e Zotit ai do të niset për Turqi. Është një embledhën një shumë simbolike, si la u duft shumë urgent të mblidhet, 20.000 euro është dhe ajo është dërgu të spitali për të pranuar, ende jemi larkë shumës. Ne jemi një grup, si djemë të Mitrovicës, kemi marrë iniciativën, ku mbrom kemi mbledh diku 15.000 euro për një kohë shumë të shkurt, vazhdon aksioni, ashtu do të vazhdoj edhe në për qytetin e Mitrovicës, edhe në përgjithësi kemi kërkuar gjithë Kosovës, janë numrat e kontës në lajmërime, dhe të qesim edhe disa kaca në për qytet dhe mbesoj për një kohë shumë shpejt duhet të ndalim dim të i vlatonë. Po, qysh është diagnostiku, qëfar simptoma ka pas, fillimisht edhe para sa kohë ka ndodhë kjo? Ka ndodhë, për një kohë shumë shkurt, shpejt ka ndodhë, ka fillu të humë gjak, të pështy gjak, dhe pas analizave të thella që janë bë, ka dalë leukemi akute, ku tash më është faza e fillestare fatmirësisht, dhe jemi në shumë mirë me kohën, dhe besoj se sonte, në basë në mbrinjës në Stambol, në Medical Park spitalin, besoj se me ndihmën e Zotit do të kalon edhe këtë sprovë dhe ne të jemi pjesë e ndihmës një luanit në tokës, prapro e theksoj, cili ka nevoj tash për ndihmën tonë, dhe pse ka pas një të kalu me të vështirë familjare, nuk i kanë kushtet materialit në bira, ka pas një sprov me grun e vlatit cila i ka vdek nga kanceri, është kujdes i jetimave, kështu që e ka një barë ko gjatë madhe mbi supet e ti, e ne duhet të tregojmë zemërgjërsin tonë si shqiptar dhe t'i dalim dim këti vlatë tonë. Aktualisht Petriti është në QKK për trajtim, edhe pritet që sot niset për Turqi? Po, sot pritet të mërë edhe plazmën e fundit, para nisjes, sepse në bas marjes plazmës po ka lodhje, edhe në bas plazmës po do të niset, fatmirësisht në kom dë veta është, mundet me shku me hymë në aeroplan, edhe me shku me fillu trajtimin në Turqi. Gjithashtu, në njoftimin e paraqitur është folja dhe për një transplant që i duhet me bo? Po ajo është faza e dytë si që cika ma herët, tre mujë është një fazë e kemoterapisi që themi, nëse nuk ka sukses ajo duhet të bëhet transplant i plazmës, për atë neve për fazën e parë na duhet si që cika dhe ma herën bi 100.000 euro, ende jemi larkë shurëmës, bëj apel gjithë shqiptarve, gjithë diaspore, kush ka mundësi, Zotë jo shpërbleft, sepse është rasti cili është duhet të ndihmohet dhe trajtohet, sepse i ka dhonë shumë Kosovës, që so vite në horizontin e 11, është e pa imaginushme se ku punojnë, ato dhe në qëfar kushte, a i shumë i ka dhonë Kosovës, në konë mundësia, ne t'jepëm diçka nga gjepin, i jonë kështë që është shumë e nevojshme dhe shumë e arsyshme t'indolin din këti vlatonë.
Pak më parë am treguve që e këni pas të fështire dhe me e bindë Petrite, me dalë me kërku ndim. O shumë e vërtet, Petrite ka një karakter, është një burë shumë i fort, është një djali i fort, me karakter të shumë të fuqishëm, i cili edhe në pas iniciativës të familjare të shvogëve tonë, nuk do i dhe të prandon të që dalim të marim ndim, sepse është shumë e madhe, kështu që nuk... Ai financiarisht me atë rrugë i mon, më në thëmbi dhe të antar. Kështu e që nuk, asë një variant nuk mundet me kry vetë këtë shërim, edhe u bënd dikur sepse është për të mirën e ti, është për të mirën e familjes ti, edhe fatmirësisht u bënd edhe ai për të ndalë, të kërkojmë ndihmë për emrin e ti dhe shëndetin e ti. Aktualisht Petriti me pagën e minatorit më bojnë nënën, bashkëshortën, tre fëmijët e ti edhe fëmijët e vllautë. Ashtu të është, një ngarkes kogja e modhe për to, dhe pra po them, një minatur, pasigurim shëndetësur, bisupet e veta 10 antar, edhe sot me leukimi akute në moshën më të mirë, 38 vjeqarë, tash i bëj pyetje se cilët a ka rast më të rënd edhe a duhet të mobilizohemi gjithë të kryjmë kët amanet për vllain tonë i cili është prapo them lani nën tokës. Po aktualisht gjendja e Petritit cila është? Aktualisht është stabile po i lodhur. Po fati jon është që mbas plazmës për një orë pekoni një plëkështim, andaj pëmerë pak vetën edhe në atë kohë duhet të shfrytëzojmë në atë që të shkonë kumë të vetë, atë është stabil dhe të mbrinë Turqi me në këmë të vetë. Kështu që për momentin është gjendja stabile, po kjo smundje shumë dinake edhe duhet të trajtuhet sa ma shpejt edhe mos të humbim asë një minut ku që mos të ketë trajtimin e duhur. Ma përpara më tregove dhe për një aksion që këni marrë ju grupi djem të Mitrovicës. A mund të shme na forën ma shumë lidhje me këta? Po, ndoshta edhe nuk kam dëshirë shumë të flasë për këtë grupë, sepse na jemi një grupë shoqni, e cila e kemi grupin WhatsApp, shumica 90% njifemi nërmje vete, jemi Mitrovicës dhe disa janë diaspor, qytetarët Mitrovicës. Bojmë aksione, kështët kur ka nevoj diqka, kështët mdoja, po jo për publike, jo nuk jemi as OJQ, as ndë një organizat, jemi thjesht vullnetar shëqnis, cilë të mledhem shumën e duhur diri sa të kemi pas shumë sukses, në gjitha aksion kemi dolë faqe bardhë, edhe shpresoj edhe në të ardhmen dhe të kontribuim për qytetin tonë, për njerës që ka nevoj si grëp, pra për them nuk jemi as OJQ, as gjithjetë për pas shëqni, qëllën mu ka je për rastit t'jem si një mbledhës, po ndështon mas pak t'i kontribuaj, ka njerës shumë a shumë që i kontribuajnë, po dikush duhet të merë bajrakon dhe të shtyjnë procesin. Falim dhe republikesht ata djemë cilët ku nuk kanë hezitu dhe vazhdojnë të ndimojnë shumë. Po për Petritin brenda një periudhe shumë shkur kene mbledhën shumë shumë të madhe? Po, më të thëmë drejtën, mbrom ishim duke nejtë në kafiteri me shok edhe bisendum, a duhet me morë aksionën sepse është rast i veçante dhe duhet të jemi edhe që të mësila e mërim në grupin që e kemi ne, disa telefonata i bënëm, më të thëmë drejtën për gjysore ose 40 minute e mbledhë 15.000 euro. Edhe a vazhdan aksionit të mbledhët, kështu që a prapë bëj apel kusht ka mundësi është rasti cili duhet trajtohet dhe duhet ndihmuhet. Shumë atë që nevojitë? Nëmbi 100.000 euro, në faktu, nëse nëvojitët për plazmën është nëmbi 100.000 euro, dikun diri 150.000 euro kanë me shku argjimet derit e përfundimi terapisë, se prapë duhet të shkojnë në përkontrola, duhet të ketë ajnë një stabilitet financiar derit në përfundimin e shërimit, isha Allah dhe Zoti, dhe përfundojnë a faqe bardhë dhe këtë sprovën e këti vlatë tonë. Mesazhi im është gjithë shqiptarve, si që kanë qenë zemër gjërë derit sëtë, të na dalin ndihmë për Petritin, nuk është shuma e pamundur, dhe besoj që mërë një ku shumë shkurt, do t'i gëzohemi edhe kësoj këti lojme që janë mbledh mjetet e kam besimin e fuqeshëm në kombin tonë, edhe në pas një dyshem e di që të mbledhën këto mjete, dhe i dëshirojmë sukses dhe i dëshirojmë shëndet Petritit në këtë sprovë cilën e ka për momentin.